3 viktima, 16 raste të reja dhe 14 të shëruar është bilanci situatës së shkaktuar nga COVID-19 në vendin tonë, të dhëna këto që janë publikuar nga Ministria e Shëndetësisë. Në klinikën infektive në Shkup ka ndëruar jetë një 78 vjeçar nga Velesi, kurse në spitalin të qytetorit ka ndëruar jetë një 84 vjeçar nga Titova dhe një 76 vjeçare nga Shkupi. Gjatë 24 orëve të fundit janë bërë 314 testime, kurse janë regjistruar 16 raste të reja me COVID-19. Në Shkup 9, Shtip 5 dhe nga një rast i ri në Strug dhe Gostivar. Ministria e Shëndetësisë njofton se sot Instituti i Shëndetit Publik ka regjistruar 14 pacientë të shëruar, për të cilëve 11 në Tetov dhe 3 në Shkup. Numri i përgjithshëm i të diagnostifikuar në vend shkon në 2014. Numri i të shëruarve është 1453, i viktimave 116, kurse për momentin raste aktive ka 445. Në nivel vendi janë bërë 25841 testime. Nga numri i përgjithshëm i testeve gjatë 24 orëve të fundit, 169 janë bërë në kuadër të skriningut në çerdhet e fëmijëve në Veles, Koçan, Kumanov dhe Shkup dhe nuk janë regjistruar raste pozitive me COVID-19. Në klinikën infektive në Shkup, spitalin të qytetorit dhe spitalet në Manastir dhe Shtip, gjithsej janë të shtruar 87 pacient, kurse 42 prej tyre paraqiten me gjendje më të rëndë shëndetësore. Në repartet infektive në Veles, Kumanov, Prilev dhe Ohër janë të shtruar 41 pacient pozitiv apo të dyshuar me koronavirus. Qeveria pasdite do të mbajë një seancë në të cilën do të merret vendim rreth këshillave të Komisionit për sëmundje infektive, nëse do të hiqet ose do të shkurtohet ora policore, kur do të fillojnë me punë lokalet hotelierike dhe sipas cilave protokolle dhe kur do të hapen kufijtë e shtetit. Komisioni për sëmundje infektive në seancën e sotme ka vendosur që të kërkojë nga qeveria që tërësisht të hiqet kufizimi i lëvizjes, respektivisht ora policore. Kufijtë të hapen të hënën e ardhshme me 1 qershor, kurse kafeteritë dhe restorantet të fillojnë punën nga mesi i javës. Jo zyrtarisht për orën policore ishte vendosur me 22 mars. Ekziston edhe opsioni që të shkurtohet dhe të fillojnë orën 21 apo 22 para se të hiqet tërësisht. Kërkesa e komisionit bazohet në faktin se shumë qytetarë nuk e respektojnë këtë masë, sikurse edhe ndalesën për grupime masive. Për hapjen e kufijve përmendet data 1 qershor, po pa informacione të sakta nëse do duhen teste dhe cilat protokolle do duhet të vlejnë për shtetasit e Maqedonisë së Veriut, por edhe për shtetasit e huaj. Ministri Filip që javën e kaluar deklaroi se si opsion shqyrtohet kushti që gjatë hyrjes në vend të prezantohet testi negativ PCR, jo më i vjetër se 72 orë. Për objektet hotelerike, rekomandimi është që të fillojnë me punë nesër ose më së voni pas nesër. Të punojnë vetëm terraca dhe kopshtet verore. Sipas protokolleve të para që ishin publikuar pjesërisht, çdo tavolinë duhet të kapë hapësirë nga pothuajse 10 metra katror. Do të mund të ulen më së shumti 4 persona, kurse largësia mes tavolinave të tjera duhet të jetë së paku 1,5 metra. Sot shtabi i krizës pranë komunës së Tetovës e mbajti mbledhjen e 13 me radh, ku nga organet kompetente shëndetësore dhe të sigurisë u njoftua situata e përgjithshme në këtë komunë e shkaktuar nga virusi COVID-19, ndërkaq qytetarët shprehen pro zbutjes së masave. Numri i përgjithshëm i të diagnostifikuarve në komunën e Tetovës me rrethin mbetet 176. Nga ky numër deri më tani janë shëruar 80 persona, kurse 16 kanë ndërruar jetë. Sipas një liste të publikuar nga shtabi i krizës, raportohet se komuna e Tetovës ka të regjistruar 84 të prekur, 6 kanë ndërruar jetë. Komuna e Bukovinës 47, 6 kanë ndërruar jetë. Komuna e Tearcës 18. Komuna e Bërvenicës 15, 1 ka ndërruar jetë. Komuna e Jegunovcës 5 dhe komuna e Zherinës 7 të infektuar, 3 persona kanë ndërruar jetë. Të dhënat flasin se rastet e reja të infektimit me COVID-19 janë kryesisht nga kontaktet me persona të infektuar, andaj edhe një herë apelojmë që qytetarët të jenë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm, duke ruajtur distancën fizike dhe duke mbajtur maska mbrojtëse. Është shumë e rëndësishme të reduktohen edhe vizitat shtëpiake apo qëndrimi në ambiente të mbyllura i më shumë personave për një kohë më të gjatë, pasi që pikërisht ky veprim është identifikuar si mënyra më e rrezikshme e infektimit edhe nga autoritetet ndërkombëtare të shëndetësisë.
Në kornizat e masave lehtësuese që kanë të bëjnë me rifillimin e punës së kapaciteteve hotelierike dhe gastronomike në vend, nga shtabi i krizës bëjnë thirrje që kjo paralelisht të bëhet me kujdes të shtuar, por qytetarët shprehen se është koha e fundit që vendi t'i kthehet normalitetit. Unë jam për zbutjet e masave të jashtëzakonshme, por jo për largim të tyre, për arsye se COVID-19 është një virus që nuk i dihet se ku mund ta takosh. Samo Ministерство за здравство што ќе одлучи, тоа ќе биде крајна инстанца. Koha është më pothuajse gati me i hiqet masat e jashtëzakonshme, edhe të hapen kufi do të ishte më mirë. Tashmë, nuk baret më në kjo. Maskat di bajma, ma do të qiten dyqanet për novat. Mendoj se ka ardhur koha për hapjen e kufive dhe heqjen e gjendjes jashtëzakonshme, por preventiva nuk duhet harruar. Nga shtabi i krizës njoftojnë se ka filluar edhe procesi i testimit të stafit të qerdhave në komunën e Tetovës, si parapërgatitje për hapjen e tyre, kurse komuna më 13 maj ka dërguar në qeveri kërkesën për heqjen e ndalesës për transport organizuar në rajonin e komunës së Tetovës, por një vendim i tillë akoma nuk është miratuar nga Komisioni për Sëmundje Infektive dhe pritet që kjo të ndodhë ditët në vijim. Krahas paralajmërimeve se do të hapen lokalet hotelierike nga Oda e hotelierëve për televizionin Klan Macedoni, thonë se protokollet nuk janë hartuar në koordinim me ne, për këtë arsye nuk kanë logjike ekonomike. Para se të fillojnë me punë, një pjesë e madhe e hotelierëve janë të pakënaqur. Martina Angelovski nga Oda e hotelierëve pranë lidhjes së odave ekonomike për TV Klan thotë se ashtu siç urdhërojnë protokollet dhe Komisioni për Sëmundjen Ngjitëse, hotelierët që në fillim do të fillojnë të punojnë me humbje. Kemi vërejtje në lidhje me protokollet. Kur të fillojmë të punojmë duhet të ketë ndonjë logjik ekonomike. Protokollet janë projektuar që në 9-6 metra të ketë vetëm një tavolinë me 2 karike, përkatësisht me 4 karike, por 2 persona mund të ulen përveç nëse nuk janë familje. Ky është kapacitet shumë i vogël. Problemi tjetër është se për 4 ne nuk kemi mekanizma të legjitimojmë njerëzit nëse janë familje ose jo. Angelovski thotë se protokollet janë përgatitur pa konsultim me ata. Pikërisht për këtë mospërfillje nga ana e autoriteteve, ata sot vendosën që të lëshojnë muzikë me zë të lartë nga restorantet dhe kafenet e tyre, në shenjë të dërgimit të mesazhit për autoritetet. Të gjitha kërkesat që i dorëzuam deri më tani me këto protokolle injorohen. Komisioni normalisht që sheh aspektin shëndetësor. Megjithatë, qeveria është ajo që duhet të bëjë kompromise në mes aspektit ekonomik dhe atij shëndetësor. Gjithashtu ka qasje të ndryshme për sektoret e ndryshëm. Punojnë konferencat, qendra tregtare ku ka hapësirë të mbyllur, ndërsa ne jemi ende të mbyllur. Një nga objektet më të njohura hotelierike Kuba Liber, në Ohër sot në mënyrë simbolike e lëshoi himnin e Maqedonisë së Veriut me qëllim dërgimin e mesazhit se pasiguria në sektorin hotelierik duhet të përfundojë. Lideri i opozitarës VMRO DPMN nuk e përjashton bojkotimin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Në qoftë se partia në pushtet, LSDM vendos që ato t'i organizojnë në qershor. Kristian Miskovski insiston që së pari të qetësohet kriza e shkaktuar nga koronavirusi dhe pastaj të shkohet në zgjedhje, duke shtuar se Maqedonia e Veriut e mban vendin e parë në rajon sipas shkallës së vdekshmërisë nga ky infeksion. I vetëdijshëm se vendit i nevojitën kuvent dhe institucione funksionale, Mickovski megjithatë konsideron se muaji qershor është shumë herët për organizim të zgjedhjeve, duke pasur parasysh që çdo ditë ka të infektuar të rinj me COVID-19. Në qoftë se LSDM-ja vendos që t'i organizojë zgjedhjet 20 ditë pas heqjes së gjendjes së jashtëzakonshme, ai nuk përjashton bojkotimin. Në qoftë se vendosin të shkojnë në zgjedhje dhe të marrin hap të këtill të njanshëm, lirisht, u dëshiroj fat në ato zgjedhje të jenë fair dhe demokratike. Është ky paralajmërim për bojkotim të zgjedhjeve. Unë qëndroj pas kësaj përgjigje që u dhash. Le të jenë me fat dhe le të marrin pjesë.
Sekretari juaj i përgjithshëm tha, nëse nuk gaboj, gjithçka është e mundur. Gjithçka është e mundur. Data e zgjedhjeve duhet të vendoset me konsensus mes aktorëve politik, shton Mickovski, edhe pse pak kohë më parë dy takime të liderëve tek presidenti i shtetit kaluan pas zgjidhje. Marrëdhëniet me presidentin Stevo Pendarovski i vlerëson si korrekte. Deri tani kemi komunikim që bazohet në funksionim normal, asgjë e veçantë, as e keqe. Nuk mund ta stankohem, as të lavdërohem me komunikimin. Funksionojmë normalisht. Mickovski konsideron se Macedonia e Veriut për momentin ka keqkuptime pothuajse me të gjitha vendet fqinj. Сите соседи ние генерално имаме во моментот определени би рекол Me të gjitha vendet fqinje në përgjithësi për momentin kemi, do të thoja, paqëndrueshmëri të caktuara. Kjo eskaloi me fqinjen tonë lindor me Bullgarinë. Para disa ditëve e pam se pati kritika për Pendarovskin nga ana e Serbisë fqinje. Sot shohim një mas nga qeveria e Shqipërisë, nga zotëri Edi Rama, që me të vërtet nuk mund ta kuptoj. Kështu që në përgjithësi në këtë moment jo vetëm që nuk kemi marrëdhënie të mira me fqinjet, por kudo, me secilin prej fqinjeve ekziston keqkuptim i caktuar. Соседите, туку секаде со секој сосед постои определено недоразбирање. Duke u deklaruar si besimtar konservativ, Mickovski refuzoi të flasë për shkeljet e restriksioneve të lëvizjes të kryera nga besimtarët ortodoks dhe musliman gjatë festave fetare, duke i gjykuar pohimet se kjo ndoshta është arsyeja për numrin në rritje të prekurve me koronavirus kohëve të fundit. Shqipëria dhe Mali i Zi kanë bërë të ditur se nga 1 qershori do të hapen gradualisht kufijt, por një paralajmërim i tillë është pritur me shqetësime në Shkup dhe Beograd. Duke nisur nga e hëna 1 qershor, ne do të hapim kufit toksor me fqinjet për të gjithë shqiptarët, qofshin me pasaport Shqipërisë apo të Kosovës, Maqedonisë Veriut, Amarit Zi. Kryeministrat e dy vendeve fqinje, Edi Rama në Tiranë e Dushko Marković në Podgoricë, kanë trazuar shpirtrat e politikanëve, po pse jo edhe të qytetarëve në rajon. Deklarata e të parit se së shpejti do të hapet kufiri toksor me fqinjet, por ka nënvizuar Edi Rama për të gjithë shqiptarët, edhe për ne në Maqedoninë e Veriut, ka bërë që të cingrojnë telefonat në vijen Shkup-Tiranë për të përçuar vërejtjen se diferencimi mbi bazë etnike nuk është i shëndetshëm për klimën e mirëbesimit e të bashkëpunimit rajonal. Paralajmërim për hapjen e kufive ka ardhur edhe nga kryeministri i Malit të Zi Dushko Marković. Prve zemlje sa kojima ćemo po ovom kriterijumu otvoriti granicu su Hrvatska, Slovenija, Austrija, Njemačka, Poljska, Češka, Mađarska, Albanija, Grčka. Kryeministri malazes ka saksuar se hapja e kufirit do të bëhet me vendet të cilat i përmbushin kriteret e Institutit të Shëndetit Publik, më pak se 25 të infektuar në 100.000 banor. Vendet që plotësojnë këtë kushte sipas kryeministrit janë Kroacia, Slovenia, Austria, Gjermania, Polonia, Çekia, Hungaria, Shqipëria, Greqia dhe është e mundshme edhe disa vende të tjera të rajonit, përderisa urdhëresat mos hyjnë në fuqi, ka saksuar kryeministri i Malit të Zi. Për shkak të tensioneve të vazhdueshme, deklarata e këtill e shefit të ekzekutivit balazez nuk është mirëpritur në Beogradin zyrtar. Kryeministria Ana Brnabić citohet të ketë deklaruar se Serbia nuk do të kundërpërgjigjet me masa të reciprocitetit, ndërsa kryediplomati serb Ivica Dačić e ka cilësuar vendimin malazez si të motivuar politikisht. Kjo tregon qëndrimin e tyre ndaj Serbisë. Nëse qytetarët e Serbisë mund të hyjnë lirisht në Hungari, Greqi, Bullgari, pse të mos hyjnë edhe në Malë të Zi, transmeton media beogradase fjalët e shefit të diplomacisë serbe. Në gjykatën penale në Shkup, fjalët përfundimtare për London Zhvatja i tha prokuroria Vilma Ruskovska, duke pohuar se ish prokuroria speciale publike Katica Janeva e akuzuar për shpërdorim të opozitës, zgjodhi të jetë në anën e së keqes.
Në seancën e radhës që është caktuar për 1 qershor, fjalet e fundit përveç Janevës, pritet i thot edhe i akuzuari kryesor Bojan Jovanovski, i njohur si Boki 13, i cili ngarkohet për marrje të shpërblimit për ndikim të paligjshëm edhe për larje të parave. Përveç me fjalë, prokuroria Vilma Ruskovska me një video të papublikuar më parë, i hodhi poshtë pohimet e të akuzuarit Bojan Jovanovski për rrugën e çantës Louis Vuitton, me cilën lidhet e gjithë lënda gjyqësore zhvatja, për dhënje dhe marrje të mitos, në këmbim për rrethana lehtësuese në lëndën e ish prokurorisë speciale publike. Nga ata që i mbështesin përjetuam zhgënjim kur figura kyçe në engjëjt e Charlit kaloi në anën e së keqes. Pas seancave të shumta në 6 muajt e kaluar, në përfundimin e lëndës gjyqësore, në cilën krahas Jovanovskit është e akuzuar edhe ish shefja e PSP-s Katica Janeva, përveç fjalës së fundit të prokurorisë, do të dëgjohen edhe fjalët e fundit të mbrojtjes, pas shka do të merret vendimi i gjykatës së shkallës së parë. Opozitarja VMRO DPMN procesin gjyqësor e vlerëson si fars që ushiqet në shantazhin politik për shpëtim të liderit të partisë në pushtet LSDM edhe atë para zgjedhjeve. Duke qenë se Zaevi shantazhon të gjithë ndërsa Vilma Ruskovska është nën kontroll të plot, sot fjalët e fundit në rastin zhvatja do të qenë vetëm 2 kundër ekzekutorëve, të cilët gjithashtu janë të shantazhuar nga Zoran Zaevi të heshin dhe të mos e thonë të vërtetën. Rasti zhvatja u bë njëri nga më atraktivët për opinionin, pasi 20 rasteve të ngritura më parë nga ana e PSP-s. Njëri nga të akuzuarit, Zoran Mileski, u dënua që në seancën e parë, pasi që e pranoi fajin për veprën penale, marrje e shpërblimit. Ai dhe Bojan Jovanovski pohohet se nga shtëpia e biznesmenit Orçe Kamçev në çantën Louis Vuitton kanë pasur 500.000 euro që ja kanë dhënë për ndikim prokurores Janeva. Ajo akuzohet për shpërdorim të pozitës zyrtare dhe marrje të shpërblimit në lidhje me rastin Perandoria, në cilin një nga të akuzuarit për mashtrim dhe larje të parave është edhe biznesmeni Orçe Kamçev. Pas kronikës së televizionit Klan Macedoni, familja 4 antarëse që mezi e kalon periudhën e shkaktuar nga kriza korona, sot mori frigorifer dhe disa prodhime ushqimore. Që nga fillimi i krizës, ata e kanë ndërprer grumbullimin e shisheve plastike, ndërsa kjo është veprimtaria e tyre primare. Pas donacionit modest, familja beson në humanitet dhe në fitoren e përbashkët mbi krizën e shkaktuar nga COVID-19, e cila u imponua si në Maqedoninë e Veriut, ashtu edhe në të gjithë botën. Pas kronikës së publikuar se një familje 4 antarëshe nga Shkupi është lënë pa ekzistencë bazë dhe gjithsesi në kushte shumë të këqija për jetë, në redaksin tonë këtyre ditëve u lajmërua një person që dhuroi një frigorifer për familjen, por dëshironte të mbetet anonim. Më vjen keq për shqetësimet e familjes, për këtë arsye dëshiroj të ndihmoj në mënyrë modeste. Frigoriferi që u adhuroj shpresoj që të ndihmoj gjatë muajve të verës, të mund të ruajnë ushqimin në mënyrë të sigurt, atë që e kanë. Ne sot e vizituam familjen, u dërguam frigoriferin që të kenë mundësi të paktën ushqimin që e kanë të mos prishet gjatë verës. Pati buzëqeshje në fytyrat e tyre. Dita e sotme me shi ka shkaktuar kaos edhe më të madh në shtëpinë e tyre, thonë rrjedh kudo. Megjithatë janë mirënjohës që ende ekzistojnë njerëz human dhe besojnë se së bashku do ta fitojmë krizën e shkaktuar nga COVID-19. Rrjedh jashtë, rrjedh brenda. Çfarë mund të bëjmë? Jemi pa punë. Nuk ka punë, bashkëshorti im është invalid në të dyja këmbët. Fëmijët punojnë çfarë të mundem, shkojnë në çajir, sjell diçka ushqim për të ngrënë. A besoni se në fund të ditës humaniteti do të fitojë dhe së bashku do ta kalojmë krizën? Së bashku duhet ta kalojmë. Besojmë në këtë dhe këtë e presim. Në shtëpinë e tyre takuam edhe një fëmijë pa kujdes prindëror që e ndau ushqimin me këtë familje. Kjo familje nuk merr ndihmë sociale, është jashtë sistemit, kohë pas kohe kanë marrë ndihmë nga kryqi i kuq. Kushtet që u imponuan me paraqitjen e virusit korona, në mes të tjerash i kanë lënë edhe pa përfitimet primare, por edhe rekomandimet për higjen personale i kanë larguar fëmijët nga kontejnerët, me qëllim që të shmanget rreziku nga marrja e infeksionit.
Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, ka theksuar se nuk do të marrë pjesë në negociatat që udhëhiqen nga përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, Miroslav Lajçak. Nga ana tjetër, kanë vazhduar përplasjet Thaçi-Kurti rreth vendimit të gjykatës kushtetuese. Detajet nga Prishtina i sjell Blerta Dalloshi Berisha. Before I deliver my statement. Prej momentit që është përmendur emri i Miroslav Lajçak si përfaqësuesi i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ishte kundër, duke hedhur një mal kritikash ndaj tij. Tash presidenti thotë se nuk merr pjesë në negociata që udhëhiqen nga ai. Unë si president e vendit do t'i përgjigjem çdo ftesë për veçantisë për këtë samiteve nga presidenti Macron apo kancelarja Merkel, por nuk i kam vullnetin që të participojnë në procesin negociatave që udhëhiqet nga Lajçak. Unë nuk jam në kontakt me zotin Lajçak. Zoti Kurti është në tash 3 muaj në kontakt me to dhe nuk e di se çka kanë biseduar dhe solar kanë shkuar Kurti, Lajçak dhe Borrell. Thaçi thotë të ketë besim të plot në lidershipin e SBA-s se do të përmbyllin me sukses dialogun, të cilët sipas tij duhet të kenë rol udhëheqës. Ndërkohë, derisa po afrohet koha e vendimit të gjykatës kushtetuese për dekretimin e kryeministrit nga presidenti, janë ashpërsuar edhe kritikat Thaçi-Kurti. Sipas presidentit, ka ardhur koha që Kurti dhe siç u shpreh ai, grupi i tij të ballafaqohen me drejtsinë. Një njeri që ka bërë 2 shkelje të rënda të kushtetutës dhe i shkarkuar dhe i ndëshkuar nga 2/3 e kuvendit të Republikës së Kosovës nuk mund të quajë ndryshe përpas uzurpator dhe të paligjshëm, paditshmërisht duke qëndruar në zyrë. Ndërkohë i është kundër përgjigjur kryeministri në detyrë Albin Kurti. Tash pra çfarë ka thënë presidenti për mua më duket se dëshirat e tij i përshkruan si fakte të mia. Unë jam kryeministër në detyrë dhe nuk bëhet fjalë këtu për kurrë përshkrimesh çfarë ka dhënë ai. Gjykata kushtetuese ka pezulluar dekretin e mandatarit për kryeministër të presidentit deri më 29 maj, ndërsa është duke shqyrtuar këtë dekret pas ankesës së LVB-s dhe pritet që brenda kësaj jave të dalë me vendimin final. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Të ndjekim zhvillimet më të reja nga sporti. Pas idesë për themelimin e ligës mbarkombëtare të basketbollit mes ekipeve të Shqipërisë dhe Kosovës, një interesim të veçantë për t'u bashkangjitur kanë shfaqur edhe 2 skuadra nga Macedonia e Veriut, klubi i basketbollit Albas dhe klubi i basketbollit Shkupi. Trajneri i klubit të basketbollit Shkupi, Enver Miftari për Klan Macedoni, theksoi se kjo ka qenë një dëshirë e kamotshme për jetësimin e kësaj ideje. Ide fantastike, ose që për shkak se prej tash kemi planuar, domethënë ka planuar edhe vetë FIBA këtë ligë, që do të thotë nuk do të jetë ligë private, sikur se dikush do ta quajnë apo një ligë ku të di çfarë, dhe se besoj se shumë shpejt kjo ligë do të rritet, nuk do të jetë vetëm në këto të shtete, por do të bëhet një ligë ballkanike që do të jetë thash në kapelen e FIBA-s. Trajneri Miftari theksoi se vitin e kaluar nga Federata e Basketbollit në u bë një padrejtësi e qëllimshme apo e paqëllimshme, për shkak se në u bë një dëm shumë i madh duke na ranguar në ligën e dytë. Ashtu që ishte kërkesa e parë të jetë, do të thotë në Federatën që ta përmirëson gabimin që kishte bërë vitin e kaluar, që presim përgjigje, dhe njëkohësisht është që ti njoftojmë se është randi, ti njoftojmë se kemi interes dhe kemi shfaqur dëshirë për të marrë pjesë në ligën mbarkombëtare. Ashtu që sa i përket Shqipërisë dhe Federatës Shqipërisë dhe Kosovës, jemi në kontakte dhe ata, domethënë vetë kanë pranuar se duhet të ketë së paku 1 ose 2 ekipe nga Maqedonia. Edhe pse deri më tani për pjesëmarrje në ligën mbarkombëtare janë 10 ekipe, Enver Miftari është i bindur se liga do të numëron 12 ekipe, që të ketë më tepër loja për ngritjen e cilësisë. Është e mira se do të fillojë kjo ligë. Ndoshta do të ketë pak më kësia nëse sa për fillim, po kryesore është se veç është vendimi, domethënë prapë duhet ta cekin se është përkrahur vetëm nga vetë FIBA dhe këtë ka deklaruar kryetari i Federatës së Basketbollit Shqipërisë, zoti Ani Ponari, i cili është antar i bordit të FIBA-s. Enver Miftari shpreson se me fillimin e ligës mbarkombëtare dhe interesimi i sponsorëve për të përkrahur basketbollin do të jetë dukshëm më i madh. Kjo do të thotë se do të ketë edhe rritje të cilësisë së basketbollit në të 3 vendet Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni e Veriut.